Kohëve të fundit disa të rinj e vonojnë syfirin me pretekst se janë shumë herë. Çfarë komendi ke rreth kësaj? Kërëm, jedullahi me al-gjema'a. Thëtë Allahu dhul Gjelal, dora e Zotit është me gjematin. E ta është qysh mund është më konë ti me gjematin në punën e syfirit. A i ke pa për shembull Basia Islame, një vjetë para se më bon Ramazani, e qetë për shembull thojna imsakijen, apo e qetë takvimin. Takvimin dhe imsakijen. Tash, kur ta marrësh ti për shembull takvimin e imsakijen me krahasu, janë të njëjta. A mërësh? Po ti më kjo më thonë pse e njëjta, po si pare ti shka të agjinu, kanë agjinu njerëzit 1450 vjetë para teje, apo këta. Edhe tash 1450 vjetë, ato njerëzit i kanë shënu, minutat e dakikat e sahatat e kretë. Po çka është më interesant, dhe thotë, këto të na për shembull, kanë bashkëpunim me Republikën e Turqisë. Edhe Republika e Turqisë ka matjen e kohës. A mërësh? Edhe ajo e matë kohën, edhe në basë matjes kohës, ashtu e bojnë edhe takvimin. Kura është imsaki, kura është sabahi, kura lindja dillit, kura është dreka, kura e kindia, kura kshami, kura jacia. Do thotë, nuk ka pyetja veç e imsakit, po është pyetje edhe gjona tjera. Ashtu që në bazë bashkëpunimit që ka e ka, do thotë, Basia Islame e jonë me Republikën e Turqisë, do thotë, i morin këto kohëna edhe i shkruajnë. Edhe masi ti shkruajnë, atëherë në bazë që atinve minutave, ka përcaktohet që atëherë është syfiri. Për shembull, nëse është për shembull thojna saati në 5, saati në 5 dush me lanë, por nëse është në 6, saati në 6 dush me lanë. Mos me bati, habe se ka vakt hala, se terko ka. Krijen veti me shku. Po, krijet veti me shku, jo, po me këshirën atë minutin takvimin shka e ka përcaktu. Pse? Për atë arsye se disa të dri, Allahu dhul Gjelal na drejtof ketëve neve, apo të? Amin. Këtë çështje e bojnë, që shme thonë, prej imanit. Ama ka dhe njëherë dhe thëtë, do meselet imanit për i te kalojnë. Për shka? Për atë arsye se ata thonë, Allahu dhul Gjelal në Kur'an ka thonë, kulu e shërbu, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytil aswad. Ajetin shka e përmenëm pak më përpara, thotë Allahu dhul Gjelal, hani dhe pini tek terti sa mos të dalloni penin e bardhë dhe të zivin. Qashtu është, me hangër me pi, ama jo penin e bardhë edhe të zivin, që ka ti mendon që janë pena, po penin e bardhë horizont. Që ka e dallon, dhe thot, agimin e sabahit. Që ata dhe thot me këshirë. Nëse jeti qaqi zoti, atëre që prohyp, da një maje, da një kodër, edhe këshirët taman kur den që jo. Qaj peni, edhe dhe thot ha dhe pi, dhe thot, të këtërtin që atë momentin, që ka del. A jo me thonë ti për shembull dul, vallas dul ose herët ose vonë. Edhe tjetra çka është? Për shembull, kur shkon te mjeki. Mjeki masi të kontrollon çka të bën? Ta jep një letër apo një udhëzim apo një raport. E kontrollova filonin, e ka çet smuje. Për shka? Që nesër me ardha një mjek tjetër e shese çfarë smuje ti kia këto. Ose për shembull dol me ble tani sen. Ata jep një letër. Edhe ti pra, mas jetë që ka që i Zoti, i e pja poplit një imsakije, e pëtore në bas të imsakije, thane, mas e njerëzit dhe të shkojnë. Ama qka, na e kina imsakijen për veti, për veti nuk shkon. Dhe thot, dush më konë me gjematin, këtë qështje. Qysh mund është më konë me gjematin, nësa ato ja kanë huq, e kanë bon shumë heret, huq edhe ti. E pëtore, pse? Se ja ke huq me gjematin, e përmëresh. Në këtë punë, ka mesele shumë të mëdhoja, e pëtën, nuk kanë veç imsaki, pa është puna e bajramit, a me ba një ditë për para, një ditë për mas, e mërësh. Për shembull, kemi raste, kur na e kina ba këtë bajram, në Kosovë e kanë pas agjerim, ose në Kosovë e kanë ba bajram, na e kina ba agjerim. Po që ku është Kosova? Nuk ka 20 kilometra, ha? Jo veç Kosovë, po dhe mrena Shkupit ka pas. Jemi në Kufi, e mërësh. E po qëka është meselja? Meselja është më konë ti me poplin tanë. Nëse këtë popli jotë, në qatë minut e kanë lanën hajnë e pinë, le edhe ti me ta. Edhe pse ta merë meja që i ki ku hala shumë, a e kanë lanë popli, po, pe lanë adhone. Që ashtu e ki bereqetin matë madhë. E për atë arsye, pra,
në këto punë dush më konë me shka me xhamatin. Edhe pse ndoshta ti mendon që është ma herët ose ma vonë, po ti banë i Zoti, pra hip në kodër, banë një mësakije, atërë në basë ose i mësakije që ka e banë ti, na këna me bo. Por, qka i mësakije në banë basia islame, dhe thët institucioni, ata janë kompetent, e tash, nuk do të mi dalë disa gjanave për para, po do të mi lanën që ashtu që e kanë thonë ekspert. Allah na përmisov